këtu është Akine, është Akine djali jam, 3 ditë pasi ka lind. Kur ka lind Akine, ka qenë një mrekulli për mu. Si krejt nanat, dashnia për fëmin është tepër e veçantë. Edhe për mu është shumë e veçantë dashnia për Akinen. E kom pas një shtatzani tepër të komplikume. Edhe kur ka lind Akine, qysh më thonë, kom lind për s'dyte, edhe onë e bashkë me ta. Kom lind në kohë të karantinës, une. Ka qenë edhe një fazë kogja e fështirë edhe për mu. Kom luftu me angthin, me një farë lloj depresioni. Po, kur e pajsha Akinen, çfarë dhurate ma ka dërgu Zoti, e te i ka lësha çdo sen, çdo sfit. Pastaj edhe puna, ka ndihmu me te i kalu angthin dhe depresionin. Bashkëshorti, këto sene. Te ishe në angth, në depresion kishe? Po, mbas lindjes. E kum kalu një loj depresione. Edhe ka qenë karantina, unë bëllëm, shumica e femrav, po, edhe shumica e femrav e përjetojnë depresionin mbas lindjes. Unë e kum përjetu kogja rënë, po bashkëshortin e kum pas shumë kratë fort, edhe e kum te i kalu. Kum te i kalu edhe me punë, edhe me djallë. Kur thot te për rëndë, dhe më thanë, e kishe të vështirë, kujdesh edhe për djallin, kishe shumë pikpytje se si tash... Jo, për djallin ka qenë problem ai vogël, se e kena dhe familjen, e kom edhe një gru e kom pas, e tash është 3 vjeç, djalli është në kopsht, e kom pas edhe një gru asistente që ka arë me mdimu gjithmonë, ai ka qenë probleme ai vogël, po ka qenë probleme me mu, s'kom dasht me najt shumë me njerë, s'kom dasht me najt ma shumë vetë, nuk kom dasht me full shumë, ma shumë kom kajt se sa që kom full, nuk kom dasht me dal heq për i shpis, ka qenë periudh që une shumë e kom pas të rranë. Takove ndo një psikolog, kërkove ndihme në tyre, apo si e kalove? Jo, nuk kom taku se ka qenë edhe kuaj karantinës, nuk dojsh as të psikologo, as kur gjo, e kom kalu edhe më ka ndimu shumë kom falë namaz, më ka ndimu shumë namazi edhe besimit e kalohu edhe familia bashkëshorti edhe e kom të i kalu shumë letë. Qoftë e kaluar. Kaluar.